Kandidati për një mandat të dytë për bashkinë e Tiranës, Erjon Velia, i premtoi zgjidhje për prindërit që kanë merak për të gjetur një çerdhe apo një kopësht për fëmijën e tyre, pasi së shpejti do të vihet në zbatim një projekt pilot që synon ngritjen e tyre pranë bizneseve apo kompanive. Ka ardhur koha që të eksplorojmë atë që ndodh në shumicën e vendeve skandinave, ku fjala vjen një banke madhe, një kompani e madhe telekomunikacioni, një kompani e madhe fason, duke kalkuluar që produktiviteti, sidomos i zonjave që punojnë në industri të tilla, është më i madh nëse fëmijët janë të garantuar që gjatë orarit punës kanë një shërbim kopsht të çerdhe, unë them që ka ardhur koha që ta pilotojmë në Tiranë. Kështu që dua ta filloj mandatin e dytë, tani jo më me situatën e emergjencës, po me një situatë tjetër ku të ftojmë kompanitë e para, qofshin këto fason, banka, telekomunikacione, apo institucione shtetërore. Do ishte në dignitetin e bashkisë Tiranë që ne vetë njëherë të krijonim një çerdhe publike në premisat e bashkisë për vetë bashkinë e Tiranës. Gjithë zhvilluesit më thonë se do detyrohen, se ajo është me mirëkuptim, në tokën që nuk zhvillojnë dhe që është përtej koeficientit të shfrytëzimit 45%, do duhet që përpara se të marrin lejen, t'ia falin me letra në hipotekë bashkisë Tiranës që ta rezervoj për kopshtin apo çerdhen e ardhshme. Përsa i përket zgjedhjeve të 30 qershorit, Velia i tha se do të jetë një ditë e qetë, pasi opozita nuk do t'i prek as një fije floku kujt, dhe politika e përçarjes do të shkojnë në shtëpi ose para drejtësisë. Ata në datën 30 qershor do rrinë sus. Ata në datën 30 qershor do rrinë urt. Sepse kemi kuptuar në këtë udhëtim, shumica e qytetit ton, shumica e kombit ton përbëhet nga njerëz të ndershëm, nga njerëz të drejtë, nga njerëz punëtor, nga njerëz që duan ligj, nga njerëz që duan rend, nga njerëz që duan familjet e tyre, nga njerëz që duan punën dhe jo dhunën, nga njerëz që duan ndërtimin dhe jo shkatrimin. Kanë zero shans të prekin një figje e floku. Në datë 30 qershor fiton Shqipëria dhe një drejtësi e re. Deklarata Veliaj të bëgjë takimeve elektorale këtë të hënë në Tiranë. Nuk e bëdo të zapë një shumicë.